Drejtoria e Policisë së Prishtinës ka njoftuar se po vazhdon zbatimin e masave për rritjen e sigurisë në trafik përmes monitorimit të vazhdueshëm dhe shqiptimit të gjobave ndaj kundravajtësve. Sipas policisë, në kuadër të këtyre aktiviteteve, njësiti i trafikut të kryeqytetit po analizon shqiptimin e gjobave bazuar në monitorimin e kamerave të sigurisë si dhe gjatë zbatimit të detyrave të rregullta në terren. Gjatë datës 13 deri në 19 janar 2026, kjo njësi ka shqiptuar gjithsej 1369 gjoba për kontravajtje të ndryshme, përfshirë edhe përdorimin e telefonit mobile gjatë vozitjes. Shkeljet janë evidentuar përmes kamerave të sigurisë dhe kontrolleve direkte në komunikacion. Policia e Kosovës ka apeluar tek të gjithë shoferët që të shmangin përdorimin e telefonit gjatë vozitjes dhe të respektojnë rregullat e trafikut rrugor me qëllim të parandalimit të aksidenteve dhe ruajtjes së jetës së qytetarëve. Ministri i Jashtëm i Rusisë, Sergei Lavrov, ka thënë të martën se Moska është duke komunikuar me Shtetet e Bashkuara lidhur me Ballkanin dhe se është e gatshme t'i zhvillojë ato kontakte. Ne kemi më shumë mundësi të komunikojmë me Shtetet e Bashkuara sesa me Bashkimin Evropian lidhur me Ballkanin, kur bëhet fjalë për Bosnjë-Hercegovinën dhe shtete të tjera në rajon. Këto kontakte po vazhdojnë. Nuk kanë rezultuar ende me ndonjë rezultat pozitiv apo diçka tjetër, por ne jemi të hapur për kontakte të tilla, edhe për sa mund të gjykoj, edhe kolegët tanë amerikanë kanë gatishmëri për t'i zhvilluar ato, është cituar të ketë thënë Lavrov në një konferencë për mediat, sipas agjencisë së lajmeve Reuters. Radio Europa e Lirë ka kontaktuar Departamentin Amerikan të Shtetit dhe Bashkimin Evropian për komentet dhe është në pritje të përgjigjeve. Deklaratat e kryediplomatit rus vijnë në një periudhë kur figura të rëndësishme në Kosovë, nisur nga presidentja Vjosa Osmani, paralajmërojnë për rrezikun e ndikimit rus në rajonin e Ballkanit, ndërsa Serbinë e portretizojnë si dorë të zgjatur të Rusisë në rajon. Serbia ruan marrëdhënie të ngrohta me Rusinë dhe është shteti vetëm që nuk i ka vendosur sanksione Moskës për luftën në Ukrainë. Analistët tjerë politik kanë përsëritur disa herë për Radio Europa e Lirë se ndikimi ekonomik, dezinformimi dhe aftësia për të përfituar nga skemat e korrupsionit janë tri element kyç përmes të cilave Rusia shtrin ndikimin në Ballkan dhe që Serbia, entitet serb në Bosnjë e Hercegovinë, janë më të rrezikuar në rajon nga ndikimi rus, pasi në të mund të rritet sentimenti i nacionalizmit. Më 18 dhjetor të vitit të kaluar, presidenti amerikan Donald Trump e ka firmosur ligjin e ashtuquajtur Akte për autorizimin e mbrojtjes kombëtare, i cili mes të tjerash përcakton se SHBA-ja nuk mbështet asnjë politikë që synon ndryshimin e kufijve në Ballkan përgjatë vijave etnike. Për Kosovën, SHBA-ja është partnerja e saj më e rëndësishme dhe mbështetja e saj është jetike.